Kur përshkojnë 2 muaj nga djegja e mandatave të opozitës, thirrjet e ndërkombëtarëve për gjetje një dialogut po intensifikohen. Shefja UNM-s Genoveva Calavera, në cilësinë e drejtorit të Ballkanit Perëndimor në Komisionin Evropian, ka zhvilluar takime me përfaqësues të partive politike në Shqipëri. Pas bisedimeve zyrtare e lartë të Brukselit, nuk ka preferuar të flasë për mediat mbi situatën politike dhe ecurinë e reformës së drejtësi, 3 muaj para vendimit për hapjen e negociatave. Shqetësimet e Unionit në lidhje me Shqipërinë ka zgjedhur të paraqesë në takimet kok me kok me politikanët dhe me anë të një statusi në Twitter, ku shkruan se tashmë është koha për të dyja kampet politike që gjejnë një zgjidhje për vendin nëpërmjet dialogut. Mënyrë pas saj ka reaguar kryeministri Edi Rama, por që ka saktësuar se tryeza mund të jetë vetëm për reformën zgjedhore. Plotësisht dakord me delegacionin e BE-s, koha që palët të dialogojnë, reforma zgjedhore, vota e migrantëve, votimi numërimi elektronik, penalitetet e reja për shitblerjen e votës, duhet të na bëj bashk. Kush iku nga kuvendi ka ende vend në tryezën e reformës me status të barabartë. Bashkimi Evropian i ka dhënë të gjithë besimin shoqërisë civile, pa të cilën nuk do të ishte bërë mundur procesi vettingut sipas drejtoreshës së Ballkanit të Perëndimor në Komisionin Evropian. Calavera kërkoi që qeveria të pranojë kritikat e shoqërisë civile. Çdo qeveri demokratike duhet të dëgjojë kritikat e shoqërisë civile. Autoritetet duhet të hapin rrugë për dialog, për reformë me të gjithë aktorët e shoqërisë civile. Procesi i vettingut nuk do të ishte i mundur pa rolin dhe monitorimin e këtyre aktorëve.